Mirëmëngjesi, mirë se u rikthyet në studio. Dhe kështu si pa kuptuar, kemi mbritur në intervistën e tretë dhe të fundit për ditën e sotme. Do të shkojmë me fundit për ditën e sotme, fundit kemi Albane. Po le më flas për pjesën tonë. Ah, për pjesën tonë, po pse e ndan këtu me gastra? Të toga ta kon aty që punon. Mirë, intervistën e tretë për ditën e sotme. Shumë mirë, bukur. Do të shkojmë në Itali, sepse do të lidhemi atje me një super shef, Faruk Nezirin, i cili është ndër shefat më të njohur shqiptar në Itali, por edhe në Evropë. Ndoshta mund të jetë ndër emrat në top 5 më fakt, të mirë. Bëhet fjalë për tani se klasifikimet nuk është se janë më e fortë ajon, po bëhet fjalë për një personalitet në fushën e kulinarisë. Është e vërtet. Personalitet dhe të vërtet të rangut të rangut shumë të lartë. Mm-hmm. Edhe po thoja, siç e thash dhe në fillim të emisionit, që kur shef fotot e pjatave të tij, duket sikur është një vepër arti, sikur është një pikturë, është aq shumë në detaje. Po megjithëse një vretje e kisha, ka shumë pak ushim më bur. Ah. Po, sepse vegetarinë e bën Farugu e bën në veri të Italisë, nuk është e bën në Rom. Në Rom po ta bën me maj, kështu domun. Mirëmëngjes, dashur. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi edhe juve. Mirë se erdhe. Tani thuhet Castelluccio apo Castelluccio? Castelluccio. Luccio. Me Castelluccio, ashtu, pra Castelluccio është me në pjesën qendrore të Italisë, në qytet tjetër. Po, ne jemi afër Mantovës, Castelluccio di Mantova. Ju jeni në Lombardi, bie, apo jo? Ashtu, pra në veri të Italisë, ashtu. Dhe aty të thon Fabio, nuk të thon Faruk. Po, kjo ndodhi për atë kohën fillimtare të jetesës sime në Rom, kur kam arritur në vitin 92, po sikur e kishim pak penges me më thirë me emrin tim original Faruk edhe më jafutën Fabio dhe me beti Fabio. Normale, është, nuk është një gjë, sepse në fund fare dhe edhe Freddy Mercury Faruk e kishte emrin, por Freddy i thandë. Freddy i thanë, gjithmonë, do më prandaj, mosu shqetëso për të. Jo, nuk shqetësojmë fare. Pavarësisht se ndoshta në Itali nuk e dinë që ti je shqiptar, do më të konsiderojnë të ish Jugoslavisë, të Bosnjë-Hercegovinës, nuk e di pse. Do më thënë, ndoshta nga emri, nga mbi emri, nuk e kuptoj. Me gjitha të këto janë kërkime që bëjmë në internet. Ndoshta kjo që thashu mund tjetë dhe gabuar, do. Po s'ka rëndësi kjo gjë apo jo? Ka një fare konfuzioni sa më prek edhe sa prek biografinë time, sepse nuk ja lidhin dot faktin që unë kam lindur në Bihaç të Bosnës me dy prind, babën shqiptar nga Maqedonia, nënën bosnjake. Një jeton në Amerikë, tjetrin në Maqedoni. Unë jetoj këtu edhe kjo është bë pak si një lloj përsheshi tek ne. Edhe këta nuk e kuptojnë. Atëre baba ka bërë ndonjë punë që ka lidhje me kuzhinën, për shembull me brumrat. Absolutisht unë jam gjenerata e tretë e familjes, janë marrë me pasticeri në ish Jugosllavi. Atëre ju jeni nga ato familjet që të bëni të vdekur, po ju a gjeni dyqanin. Sidomos për ëmbëlsirat. Për ëmbëlsirat, për brumrat dhe ëmbëlsirat, edhe për bukën dhe për ëmbëlsirat janë të jashtëzakonshëm. Kështu që vajza ime e futet në, do me thë, brezin e katër që e vazhdon këtë dinastin kulinare të familjes. Ti e shef i specializuar në pasticeria, apo edhe shef i pjatave të kripa? Ka heqë që këdor nga pasticeria? Une me pasticerin ja kam lanë nusës time, ja ka brigatën e vete, dhe ja sjell recetat edhe shifim i veç për mi testuar. Ndërkohë që specialisti je, ku ke marrë edhe në çmimin për shefin më të mirë në Itali në vitin 2013, për ushimet e detit. Ne këte i kemi shumë shef. Ajo ndodhi në vitin 2012 në Korte Emilia, dhe me thonë pjesën e Piemontes, është një pjesë e lartë e Italisë. E kështu që, dhe me thonë, ishtë një kuriozitet, fakt e shofë tani një pjatën me nënshkrimin tim, sepse në atë ko bëm një kërkes internacionale, a kishtë ndo një kuzhinjer në botë që nënshkruajti pjatën e vete. Ajo nuk ishtë një loj provokimi, por ishte shume lidhër me artin, unë e pikturoj, unë i apasionuar i artit,
edhe kështu që bëna di komponente, mix di kulturash, dhe me thonë me një fuzion, një kulture e cila është e përbashkët, dhe me thonë, i kanë unitetet të ndryshme, e kromacitetin ngjyrave shumë gjëra të interesante, e kështu që si me thonë, dimi e gjashtën pjatën e parë që realizova në shkrueta pik me këtë idej, mas edhe me 2012 pik rrisi shtatë ju mori i qmimin e parë nivelin nacional. E pastaj erdhën gjithat të tjerat. Dhe një ka i problem, Faruk. Prezentimi pjatë. Në qofë se ke përpara një pjatë të tjilë, sa do ju rritur t'jesht, të vjen keq t'ash. Po, e vërtet. Unë kam përshtypjen se njerëzit që vinë dhe hanga durët e tua 10 minuta që rekore bëjnë foto. Pastaj fillojnë. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta, po lidhje me fotot, veç fakti se kjo ndodhen gati çdo ditë. Por një diçka që më ka befasuar, kur kam hikur në Austri në 2016, ku bëra hapa një restorant tjetër në qendër të Gracit, edhe misafirët e parë, natyrisht mas hapjes së lëmë, kishim të vendit ata që ishim pak të rangut lartë, edhe një tavolinë 6 personës që m'la një impresion, m'la një përshtypje të veçantë, një zonjë filloi nga starti me fotografu pjatët, edhe une, si jam mësuar të një Itali, dhe me thonë, ne kemi atë humor në shqiptarët, në bregdetit t'i thuajmë, pak me busqeshje, pak me ndo një pik ironike, i thashë zonjë, thashë nga dalë me fotografit, se shdo foto ju kushton 20 euro, ajo u këtim një hapisit, i thashë vetës, thashë po që pata une, thashë që, jo, thashë rahat, thashë ju vazhdojnë, boli foto, thashë sot i kini gratis, kur të vini e rës tjetër. Ma nuk mere më me. Ti, mund të përshë të ironi, për shko bëhe një vënd me zetarë, në Austrije i gjepë. Ashtu pra. Ato ishi shumë këtë. Ata e marën serozisht do gjëtë. Me gjithë se, restorantin Austri ka shën një ndër më të mirët në botë, përsa e përket restoranteve italian. Jam kurios dhe të di pëse nuk është më. Ti e ke mbyllur, nuk është më si restorant. Une dhashë dërhjekje fillim janar 2019-ën, qëllimi ishte që të rikthehem në Itali për shumë arsye. Koncepti dhe filozofia e imja për qytetin e Gracit, edhe se është qyteti i dytë i Austrisë, edhe se kishte një lëvizje shumë internacionale, ishte pak i kuptueshëm si pas idejës time. E kështu me gjitha që arritëm shumë suksese, kam patur edhe disa pika që nuk isha shumë i kënaqur. Pastaj edhe fëmijët e mi donin të rikthehemi në Itali, edhe 2019-ën u rikthim këtuar edhe bëm hapjen e 4 aktivitete të reja, me të njëtën strukturë këtu në Castelluccio, edhe pasta shumë gjëra tjera. Po në fakta, e shumë vëmre, edhe nga fotot, tishin mënyra e prezentimit të recetave dhe atyre, se qëfar të ofrohet, është e të veçante. Duke si kur kjo të regon se sa elitarës gatimi që Faruku bë. Po, siguri dhe klientela duhet jetë në prenotim. Klientela që e ditë, po pra. Zbesve se është një klientel mëra rruga dhe po këthejnë të Faruku. Do t'jeshtë mirë informuar. Do t'jeshtë mirë informuar dhe me siguri. Nuk e di sa ko duhet që t'vishtë të rezervosh një tavoline këshu me radhë. Në më përveç faktit si ne shqiptarët që marrin Farukun telefon, për që është tjetër historie. Vim për 5 minuta, ka një tavolin? Po, ne të Balkanit e kemi pak si tradit të shkurt edhe se nuk ka lidhje me intervjistën, para disa ditve isha iftuar nga Ministria dhe Kryeministri Macedonisë në Romë, me një takime me që patën me Dragin edhe kështu me radhë, edhe ambasadori tha e tha Faruk, tha mos na i merë ta shumë, tha me seriozitet, tha se ne Balkanci, tha na e kemi kështu, tha, disa organizime i bëjmë hajde, hajde, shpejt, shpejt, dhe me tha une nuk va marë me kusur, pa me rakë, pa me rakë. Po sa prek një safirë tonë, me siguri duhet rezervojnë,
edhe nuk ka ndodhë që të marim një misafir në restorantin ton pa që mos ketë rezervuar tavolinën. Një dhe dita shme je brand, do në gjithë Italinë, ty të njojnë, edhe kur në fakt të shquesh në Italinë, një vënd që edhe gjyshja një katundi më të humbur është Grand Chef, do tjetë gogja e vështirë, apo jo? Unë e besoj që pasioni, dashuria ndaj punës që bën, edhe ma sëndej ajo, ne jemi të urur, nuk e di sa është e në gjuhën Shqipe fjala korrekte, ne shqiptarët, ne jemi të unët, dhe me thëtë unët jo për ushqim, unët për famë, unët për sukses, ne kemi nevojë dhe ne duam të arrim sukses, ne kemi ndjenjam, përgjithsinë shqiptarët, jo vetëm në atë kategorinë time, po në përgjithsinë kohën e fundit, këta 20-30 vite, shqiptarët në nivelin botëror kanë bë hapa gigante, edhe jam i bindur që për një kohë të shkurt do të arrim edhe dyfisht edhe ndoshta më tepër suksese. Po sa më prek mua, ndoshta kjo uria, kjo vullneti për me arrit sukses, ka qenë shumë më i fuqishët se sa une, se sa personaliteti im. Dhe me thamë, ka shti vazhdimisht bashkë me dashurim për punën time, për atë pasionin, se unë përveç kësa e punë, nuk kam bë gjërë. Edhe kjo ka bë një lojë, si me thamë, një lojë formule suksesi i cili palës kësaj kulture gastronomia, si që e kom thamë gjithmonë, është kultura më e vjetër në botë, më ka syllë që të balafaqojmë, dhe me thamë, me gjishet, po si edhe me kuzhinjerë të nivelit lartë, me një vend ku kultura gastronomike është me të vërtet lartë. Tani, një nga gjërat që po më pëlqen më shumë në këtë intervistë është shqipja jote. Domthonë dialekti jot i Dibrës është i mrekullueshëm, domthonë është i jashtëzakonshëm, dhe fjalët që përdoret i atyre. Tani kur kthehesh, sepse ti me siguri shkon në shtëpi me taku babën e kështu me radhë, domthonë, dhe ti je shef i madh, domethënë ideja është domethënë cilat janë ushqimet e Dibrës për shembull që ty të lënë pamend, domethënë dhe do që ti bësh edhe në Itali për shembull kur është dita e hënë e martë e mërkurset. Më që e do për vete, jo për publikun. Ushqimet e Gostivarit, sepse unë jam nga Çegrani i Gostivarit. Mm-hmm. Edhe më thon, por ushqimet përgjithsi Maqedoni shqiptare janë ata. Une adhuroj edhe kam adhuruar gjithmonë atë sofrën tanë, sepse e majment atë në zërin e rakjet të okullagis që bënd të nana plake, dhe kjo më kam etur në kokën, në banka dati, në kokën time që nuk du të haroj kuri. Pikrisht në lidhje me ta 2015 në së bashku me di kolegë, di vlezrit, në rasi mund t'i quaj kështu, sepse për mua janë lindi shia shqiptare, ku në përmjet lëndëve parë kulturës tonë shqiptare, tavolinës tonë, pregatitëm edhe bëm një nisje internacionale shumë fuqishme, ku kemi prezentuar kuzhinën shqiptare në tërë botën, dhe në përmjet më rikthehet zëri. E, të rikthehet zëri? Po pse të rikthehet zëri? Tani jemi mirë, nga na juaj kishte diçka që nuk është në regull. E marim përgjësi. Oke. Edhe doja të them që falës kësa nismje, me të vërtet bëm një punë shumë të madhe. Emrat e tyre shumë mirë i njohni, si kur Sokol Prenga nga Tirana, për parim Babalia nga Gjakova, ish shefi i Emerald Hotelit në Prishtin, pastaj fatkesisht rasti Covidit, vjen të qaj, mirë po jeta vazhdon, humbi jetën, dhe me thonë ndroj jetë, me një marë shumë të re. Po, pra, po. Edhe kjo pastaj e bëri që shia shqiptare të ndalet.
Edhe se une doja që të vazhdon, mirë po besoj që pa përparimi nuk ka kuptim. Edhe shpresoj që punën time të ardhme, në rase mund të jap kontributin tim gjenerateve të reja në vendet tona, une jam gjithmonë prezent. Por rikthehem tek vendi ynë, une adhuroj tavolinën tonë, e adhuroj vllagin, mirë po disa ushqime janë tepër, trepër, të rëndë. E mirë, për tani çfarë bëjmë? Do ato do më bë. Me ato pjata që vash pak. Po spatëm. Po spatëm brum aty. Po, pra, megjithatë, në fakt ka drejt Faruku, domethënë sepse brumrat dhe pasiçeria e Gostivarit. Po, edhe e Dibrës, është një është unë, sidomos, kërë më ka pasjullu... Na i ku një këshu o keldimit, një këshu si këshu këtu. Kërë më ka pasjullu për para luftës Kosovës, të shkoja në vëndet e ishë Jugoslavisë, dëmën, sa e gjeja pasiqeri të kësaj zone, sepse ka qenë shumë përhapur, ku do, dëmën, Bosnjë, Sloveni, Kroacije... Në djenin time në qytetet ndryshme ka pasiqeri Gostivarit, ose njihet, edhe janë të cilësuara. Po, më zgaboj, dhe në Itali ka, prani të tyre, në Koper për shembull un kam gjetur dhe janë futesh brenda dhe pastaj kur del kështu si tulumbac, domethënë i kanë gjendë të tëra. Më pastaj të shkosh në qarshit të Shkupit kur isha për herë të fundit, aty pastaj vdiqja, domethënë ashtu aty mbarova. Nuk dihet ç'a zgjidhje, merrem më vonë. Prandaj, turojmë gjithë mirat e kësaj bote. Dhe shumë faleminderit në parë për gatishmërin, për të intervistuar. Shumë urime për gjithë shka dhe shumë urime për gjuhën Shqipe. Faleminderit shumë. E imaginonja, lidhje me gjuhën Shqipe veç disa sekunda, shpet e shpet, imaginoni se une gjuhën Shqipe deri 10 vitet e para të jetës time nuk kam ditë asë një fjalë të flasë. Se? A, se ishe në Bosnjë, po. Po, ure, nuk kam ditë të flasë gjuhën Shqipe, edhe për forcimi filloj me një dokumentar i bërë nga Rudina Magjistari, kur erdi këtu në Itali, 2013-an, 2014-an, edhe ajo me disa, si me të thamë, me disa korrigjime që mi bëri, une pastaj fillova të studioj me seriosisht, me thamë gjuhën Shqipe, që mos bëj gabime më të tje, tani shpresoj që jam është përmesuar pak a shumë. Shumë mirë. Dhe mbi gjitha, kjo që ka një krye vepër e Rudinës. Mrekulli dhe Rudina. Ashtu që ka mbi emrin, pas ka bërë magji. Jo, shumë bravo. Uroj që ta trashgojnë fëmijët e tu, të kenë këtë lojtë dëshire për ta folë gjuhën Shqipe. Sepse... Fëmijët e mi të di, abetaren e parë e kam patur gjuhën Shqipe, dita ka qenë italiane. Oke, mrekullia. Flasim Shqip, jetojmë Shqip dhe gjitha i bëjmë Shqip. Fantastik. Mi për natyrisht në të botën time, une i drejtojmë vendit këtyre, në gjuhën e këtyre, sepse une kujtoj edhe misafirët është normale. Personat inteligent më kuptojnë, ata që nuk më kuptojnë, do shta... Mund të mendojnë se une i hiki dhe me thonë flamurit tonë, mirë po kjo nuk është të vërtetë, bëj shumë tepër për vendit tonë. Evidentojët, është e dukshme. Faruk, falenderojmë shumë, të përgjafojmë, të rëmë gjithë mirat, miru pafshim. Falenderit edhe juve, gjithë mirat. Ndodhe radhë, po kur ndodha ma, është një fest për programin tonë që Alban Musa pranon që tullet me ne. Peshkaqeni, që i kanë grën barkun. Dhe kilet. Ndodhë radhë dhe pranon. Më pëlqyen shumë njerë gjaj gjëzat e Florencës. Jashtë zakonisht. Farë bën lepuri kur bie shilë. Nuk e, dhe vëllën fare, nuk e ka për fare. E kinezve, se unë mendoba që ishin nënë qati, ishin mbi qati. E, dhe, ajo që ishte mbi qati, një dyzin, dhe më thamë tjetë. Unë isha si puna jote, se luaj e gjatë kohës, Jo, tjeshtu habita, bëra sytë katër, po pra një mrekullit. Siq nuk kuptojmë nësot orizin ananas. Êshtë rizotë në ananas. Rizotë. Po, është ananasi, i cili... Nuk është rizotë me copa ananasi? Jo, është imbushur. është ananasi në rizotë. Ananasi imbushet, do më thënë, i eqim brumin,
dhe i vëm risoton. Po, dhe i vëm risoton brenda. Pse është një recetë shumë interesante, shumë interesant. Gjithmonë për shembull edhe për këto përdorimin e ananasit, gjithmonë njerëzit e paraqitojnë se për shembull ka edhe pica me ananas. Po. E di, mua m'pëlqen ananasi ta ashtu siç e ka bërë zot. Pra e përzier kështu në për, kështu, okay. Jo. Kështu si ashtu jo. Drejtë pica, drejtë pica nuk arrit dot. Po shumë interesante. Po risoton ama duhet ta shojmë, duhet ta provojmë. Po sikur merr një shije të mirë ajo, e merr një shije, domethënë është kombinimi se ka të spek, domethënë ka disa element brenda që është e kuptoj. Shumë. Po ajo tjetra o Alban. Nuk është i. Ai receta tjetër. Kjo tjetra pastaj është me miell misri, është një ëmbëlsirë e cila do bëhet në kup, në kupa. Është një ëmbëlsirë kremoze dhe kremi sigurisht në përbërjen e saj do ketë miellin e misrit. E qartë. E qartë. Detaj do i shohim pastaj se po i thashë. Po, mbetet gjitha për të zbuluar. Më fal, pse? Çfarë do bëjmë pastaj? Pastaj ke një artist. Pastaj kam një djalë. I cili tani artist është fjalë e madhe një, okay. Sepse ai sapo e ka nisur karrierën e tij muzikore, është një djalë i cili mua m'pëlqen shumë për një arsye të vetme, është këngëtar, por ka super ironi në këngët, në tekstet dhe në videoklipet e tij. E njihni juve Romina se ty Lerandon? E kemi parë dje kur po përgatiste Matilda. Edhe cili është opinioni i Romina? Është i ri. Ishte interesant. Interesant, kritike. Interesant. Është shumë nice. Pakta kemi sjellë sot. Do mos gjyshrit më duken shumë shumë. I kishte futur gjyshrit, i ka marr gjyshrit dhe i ka futur në videoklip. Është shumë bukur kjo. Dhe pastaj është profesor Zefi. Profesor Zefi i nderuar, është halli i madh për gjithë ata të cilët vuajnë nga diabeti për të ngrënë frutat. Sepse frutat sigurisht që kanë fruktozë dhe shumë lloje frutash nuk lejohet që të konsumohen nga njerëzit që vuajnë nga diabeti. Sot profesori do të na tregojë se cilat janë frutat që persona që vuajnë nga diabeti mund t'i konsumojnë lehtëshëm pa patur asnjë. Okej. Okay. Tani un kam një pyetje për emisionin e dieshëm. E di un që po bluaj diçka, se po rrihet shumë në heshtje. Jo, Provena Stefan e kam pyetur. Po. Po. Si përfundim, do marri pjesë në Big Brother VIP apo nuk do marri pjesë? Tani Rovena Stefa dje në program, që nuk e kam portalet, domthonë lajmi ka qenë kudo, domthonë e pash. Rovena Stefa dje nuk e konfirmoi as nuk e mohoj. A e kuptoj. U justifikua me faktin që është patenta e cila nuk e lejon që të flas. Aha. Dhe nuk na të mos harrojmë që Rovena ka marrë pjesë më përpara tek shtëpia VIP, që është versioni Big Brotherit VIP që bëhet tani dikur ka pasur në Kosovë. Se ka konfirmuar përderisa tha, ka thënë që s'e lejon. Nuk ma mohoj. Që do të thotë unë e marr për konfirmim personalisht. Po e ke marrë qafdje Rovena. Pse? Ja mori vesh, ku e kishte shpinë, e mori vesh gjithë Shqipëria dhe Kosovë. Po, ç'të ke që ka? Rovena nuk është njëri që nuk njihet. Pastaj se detyroi, biseda ishte e tilla, ishte miqësore. Ne kishim komshiet e zyrat e radios, do ishte i katë më sipër. Ah, po ti e di ke më parë. U, dhe pas të emisioni jote, po e mora vesh ku ishte. Tani te shtëpia. Normalisht më që është aty afër zbrej poshtë tek radio. Po. Domethënë. Kështu që për punën e Big Brotherit nuk e di, s'të kam pyetur. Hë. Kot tani. Ka. Sa është ora? E katërt. Nëse. Nuk ka. Mos më fal. Nëse. Se imagjinoj dot. Në qoftë do, domethënë. Spektakël, po ky është qëllimi, çfarë spektakël? Por nëse. Do ta konsiderojë ndonjëherë Zoti Demi? Po mirë, unë nuk ri dot në një studio mbyllur, domethënë me zor prestiki. Si mund të më mbash brenda në një ambient mbyllur? E di si të imagjinoj ti brenda një shtëpie Big Brotherit? Të stacionuar se Ilir Shashiri aty në Guzhin. E pra, ai do gatuante që në 4 të mëngjesit për gjithë, do zgjonte të gjithë nga gjumi, dhe ushqimi do ishte gati, punët do ishin rregullatori i shtëpisë do ishte. Mendojeni ju organizatorët e vivit. Nuk e kam parë asnjë. Do të marrësh përsi për shpërndarjen e disa lëndëve. Japin dhe lek ata më për pjesëmarrjen. Kështu që mendoje. Patjetër. Unë them zgjidh Kosovën se e ka çmimin më të madh. E ka 200.000 euro Kosova. Ishte jo. Po. Ishte jam te ato më të madh. Ndihmi madh shumë. U të ndovem shumë nga Kosova. Po. E pra... Të ndim i jashtë zakonshëm. Se thonë që në Kosovë do futet edhe Kapitaltia, do futet edhe Nojtë dhe Elvana Gjata. Thonë. Po, kështu thonë. Me të thënë. Do futet më Romina. Të shumë Romina. A, si? Po, është akoma jo, do futet e marë Nojtë për të më vëndë Lojtë. Okej. Okay. Mirë, kaq, nuk po them më një se. Ne mbyllim. Es ka gjë thar. Mbylleni, hajde. Edhe Keldemi si Rovena. Me gjithatë. Po unë e di që ky po e mbyll. Me gjithatë. Në një nga emisionet
më të jashtëzakonshme të Shqipërisë, që është me kërcim, format me kërcim, një personalitet televiziv shumë i njohur, i pranishëm edhe në ABC, do marrë pjesë, kaq. Enkeldemi. Jo, unë s'di të kërcej. Unë s'kam kërcy kur një edhe në tje. Alban? Tani, një sekund, jo, unë jo. Unë ditë kërcej për jo, atërë. Po. Endri Gjafo. Endri. Këtu e mbyllim tani transmetimin. Unë di që do marrë pjesë, një personalitet, ja di dhe emrin dhe mbi emrin. Po. Me qaj fillon emri? Pas pak Albani. Okay.